E mora vendimin të vi këtu. Është diçka që po e bëj një herë dhe kaq. River running free, you know how I feel. Se janë për brenda, janë për jashtë. On the tree. Legen, i poshtër, se të ashtu! Ndoshta duhet mos ta kisha folur. Ky ndoshta është gabimi im dhe unë duhet të ri pak ta reflektoj. It's a new Është pak njerëz i kam këtu brenda që i kam ndjej dhe flas me ta shumë lirshëm. Soni kur zgjohet nga gjumi është si ne mbasi jemi lyer 2-3 orë. Është aq edhe është një. Vërtitej në përdhom. Jo, nuk do ta bëjmë ashtu. Dua të të lëndoj të betohem. Mos i bëj se do djersitesh. Zbulo gënjeshtrën më të madhe që ke thënë. Unë nuk mendoj që jam e pasinqertë, se jo si ti s'më ke dhënë mua mirëmëngjes. Po, ajo është. Hajde ti me ne këte, ti te ferma VIP 3. Ti nuk dëgjon fare kur flas unë. Thjesht si në TikTok mjaftueshëm. Diku larg, mbin një lule e kuqe flak. Shumë shpejt fjala mori dhen. Si mundet të mbi lule në këtë terren? Ti ke shumë rëndësi për mua. Psikologjia shifet dhe ndjehet, sidomos kur je këtu. U puqa! Rajet e mia të zemrës që ja bënin tuk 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 tuk. Jam bire. O, mos qaj më, mos qaj, tani pse qan, tani qan nga lumturia, nga momentet e bukura. Qaj sepse Do më goj Indri. Pa shumë njerëz aty që me të vërtet më kanë dhënë shumë dashuri dhe kanë një Kishin një ndikim shumë të madh te unë dhe po largohem me të vërtet me një xhevahir në këtë eksperiencën time. Më bëhet qefi. Edhe për këtë gjë ju falenderoj shumë për mundësinë që më keni dhënë. Shpresoj, siç e thash, që të kem dhënë me të vërtet, pavarësisht atyre ulje ngritjeve të mia, sa më shumë dashuri. Mos të Dashuri kem ke dhënë. Mos të kem mërzitur shumë. Dashuri ke dhënë shumë. Mos t'ju Më kem shumë se mërzitur. ç'duhet. Mos t'ju kem mërzitur. Aman, çaj e peshqit apo gaforra? Luan! Çfarë Luani moj është kjo, Armina, se ti merr vesh nga këto. Ato magjik. Luan më ascendentin, okej, gjatë publicitetit i sqarojmë të gjitha. Vanessa, ka publicitet rikthehemi pas pak, marrim vesh çfarë është Vanessa që qa nga shumë.